ku janë ligjet për mbrojtjen e familjes. Familja, vëllezër të dashur, nuk mbrohet me polici. Që ku janë policia? Po vriten gra. Gra po vriten. Nona e fëmijëve po vritet. Nona e fëmijëve vritet. Nona në varr, baba në burg, fëmijët jetima, pa bab, pa non. A ka krim më të rëndë? Prej 23-ën deri tash vetëm në Kosovë janë vrarë 6 gra nga burrat e vet. Çfarë është kjo? A burni është me vragruena? Pash zotin, a burni është me vragruena? Subhanallah, jo një, po shumë. Me vra nonën e fëmijëve. Subhanallah. E kur na vrit te sërbi ku kaçi më të madhe, sërbi na i ka vra gratë, na ka. Po ja sërbi shkoj, po kush janë këto që i vrasin gratë tash? Kush janë këto, më tregoni, kush janë këto që vrasin gratë? Që vrasin bijën e huj, e ka marrë në emanet. Subhanallah, në emanet Allahut e merë kur bëhesh kuror, kur bëhesh një qa, kur kurorizohesh, në emën të Allahut e pranon. Njeriu në huj, që e ka rrit baba, nona, me vite, e ka rrit, e ka pregadit, e ka shkollue, edhe ta dorëzon ti, ta vraqa. Subhanallah, ta vraqa. Andej, rrugdalja, fefirru ilallah, kthehmi Allahut, kthehmi dinit, kthehmi islamit, e tash me thonë, apo si që thotë Kurani, si që mi të thonë, se vrasës i vritet, a, ka folë kundra ligjit, ligjet botërore nuk lejojnë të vritet, e qka lejojnë të azdiset, po prandaj ndodhin këto vrasje. Po ku mund të kese ligjë që mund të krahasohet asnjëherë, as 0%, nuk mund të ketë ligjë, as demokratik, as kur farë ligjë, që mund t'i afrohet 1% ligjë të Allahu Dhulxhelal. Ai Zotë që në ka kriju, edhe ai regulorin e ka vendos, edhe shkoni si pas regulorës se Allahu Dhulxhelal, si pas kushtetutës së ti, nuk dhe të ketë vrasje, vlezër të dafru. Nuk do të ketë vrasje. Prandaj këto që bëhen çoroditje, të gjitha burimin e kanë mungesa e dinit, mungesa e besimit, mungesa e frikës nga Allahu, mungesa e turpit, mungesa që s'kan shpirtë.